Këshilli i OKB-s për të drejtat e njeriut urdhëroi nisjen e hetimeve në lidhje me aktet e dhunës të kryera nga forcat siriane të sigurisë për shtypjen e revoltave në vend. Këshilli miratoi një rezolut për ngritjen e menjëhershme të një komisioni të pavarur hetimor ndërkombëtar, e cila kërkon gjithashtu dhënien fund të akteve të dhunës ndaj protestuesve. Rezoluta u miratua me 33 vota pro, 4 kundër, mes të cilëve ishin ato të Kinës dhe Rusisë, si dhe 9 vota abstenim. Komisioni do të hetojë shkeljet e ligjeve ndërkombëtare të të drejtave të njeriut në Siri që nga korriku i këtij viti. Sipas OKB-s që prej nisjes së protestave në mes të muajit mars kanë humbur jetën mbi 2200 persona. Komisionerja e lartë e OKB-s për të drejtat e njeriut Navi Pili deklaroi nga Gjeneva se forcat siriane të sigurisë po përdorin tanket, snajperat dhe artilerinë e rënd për shtypjen e protestave. Ndërkaq misioni humanitar i OKB-s vazhdon të qëndrojë në Siri për të vlerësuar nevojat e popullsisë për ushqime dhe barna. Të dërguarit vizituan qytetin e Homsit, por u këshilluan të largoheshin me nisjen e protestave. Tre persona gjetën vdekjen kur personeli i sigurisë dhe milicia hapi zjarr ndaj turmave që ishin grumbulluar për të takuar skuadrën e OKB-s. Të frymzuar nga zhvillimet e fundit në Libi, protestuesit të rrisnin Gaddafi mori fund, tani është rradha jon Bashar.